Rudina, mirë më nxesi, mirë se erdhe. Më nxesi Shqipe, mirë shqipe djeresh, po të nxesi. Ta shkëgjeresht për ta mirë dita. Po, <laughs> oh, se kemi ka ljubë më duke të Rudina, shumë knaci që të kemi në studio, e thash pak ma herët i paralemrova gjithë shiku situantë, që ku situanë cilë në ndjekin që Rudina është përfacon një, po them kështu, një brand të mbëlsirave që shumë familje kosovare i në momentet më të bukra zbashko. Si është tjesh në përgaditës së mbëllësirave? Me tonë të vërtetë në Shqipe është kënaci shumë e madhe, sidomos që t'jemi prezent në ditët më t'lumëtura të familjeve kosovare, se zakonishtë të mbëllësirat i muarem për festa, për ditë lindje, njërë po kemi edhe klientët cilët i vesh për vëshpërqef se ju pëllqenjë produktet tona do të thotë mbëlsirat, pa tjetër që po, se, se ne jemi, unë thash, i dojmë shumë mbëlsina, si kur është kërë përgaditën në mënyrën më të mirë të mund shme. Sa mundosh me me i rujtë recetat, ose ato që i përgaditën e, a keni recetat shumë të cilat edhe i propozojnë një mënyrë të vogël, po thajmë kështu që të pak tërë me ditë edhe, edhe klienti, ose ai që përësit, apo kërkesat janë individuale dhe personale të cilët? Që është kur kemi startu me biznisin tonë, tash tre vite e që bonë, Uh, Para se të filloj me biznis, unë e kam përfundu disa të rajnime jashtë vendit, uh, dhe kur kemi ardhë dhe kemi hapur biznesin, neve që kemi pasë recetat që cilat ja kemi propozu klientve tonë. Kështu që ata që të shirojnë me i provu të urtët tona në faqën tonë të Instagramit ose të Facebookot e kanë edhe mënyn, i kanë dojët të cilat i pregadisim dhe mund të përositin e përmes rreteve sociale apo dhe numrit të telefonit. Uh, ne kemi recetat të cilat i pregadisim ne, ato ua propozojmë klientëve, mirë po në pjesën e dekorit atëher mund të ndërhy dhe klienti, gjithmonë me ndimën tonë që i sugjerojmë se qka shkon më shumë apo qka ma pak mm -hmm. në lidhje me rastin të cilin e kanë për ta bërë përësin e tortës. Për shambull, në përgaditit të një recete, po e zëmë që shumë shumë kemi dëshirë që se ne praktikisht kemi shumë qef ta konsumojmë, po thamë, nështë ta punisim pak prej vetës qokolatën ose edhe pjesën e vanilës me, me, me këto, këto fila, ashtu që uh, uh, shquen edhe po. në, në përgaditit në botën e përgaditit së mbëlsinave. Uh, a mundohës ti kesh produktet sa më cilësore në mënyrë që edhe përfundimit jetë sa më i mirë, po thëmë përfundimi recetës? A, që është e vërteta, ne prunojmë me një dojtë të kremës musë që quhat, dhe zakonisht ato bohen me tri lojt të qokoladave, të zezën, të qumshtit. On veç, po, veç nuk e dipë se se kësi. Tu jemi lasdru pak. Ja si e le pasaj, ja vim, po gjësë si dërim përfundim të emisionit, ja si e Ne e përfundojmë në ora 10.50 10, sot, po kujdesu nesër. sër. A ne lesë, <laughs> më në gjash, bro, a si. Na kanë lasdru shumë, gjithë musafirt e pjesës kulturës kuzhinës, po nasi e le në diçkan baklava, uh, sigurisht që edhe Rudina do të kujdesu po, me nasi e le. Po pa një tjetër një që ne, sër, tja osjeli, po. pasi që ka qenë një kohë shumë e shkurt, se unë për posë që e komë dhe biznesin një apë dhe mëse më bëjë trajnime, po. e unë isha në pjesën e trajnimeve, kur unë isha këtë shkesh. Pak shako, pak po. shako, sigurisht. Së so, që njësër këtu keni me posë studi, dhe më tëj. Se mbetëm të ajo, so sa më ndosh me rujtë produktin tjetë shumë i mirë kualitativ, po të uh, primare, që është e vërteta uhum. e kemi që produkti jonë tjetë sa më kvalitativë dhe që të mësë ndryshoj receta asë një herë. Për atë është syë edhe e kemi stafin të cilin e kemi trajnuar një vetë të thëmë para se të fillojnë punën, që gjithë shka të shkojnë në regullë dhe gjithë mund të jenë uhum. Gjithë mona e tortit, të cilën e ki marë herën e parë të jetë dhe nëse herën e dhejtë e mërë të jetë e njëtë si herën e parë. Ta shumë do një herë mujë me më gabime, Nërmale, po, nërmale. Mirë po munduhemi që ato gabimet të imbulojmë dhe të akompenzoj klientve nëse ndodhë në edhe pëse shumë kemi pasë shumë pak raste ku kemi bo nga mime. Êshtë e vërtet, njerëz jemi mund nga bojmë, e sidomos, e sidomos kur jemi kur punojmë. Kësh punon, thujnë nga bojmë, që është, është, është e jetë normali. Uh, Rudina, edhe, edhe një gjithë tjetër, uh, mundohësht që uh, në anën tjetër, kur ke kontakt ose komunikim me ata që bëjmë përësit të mbëlsinave, me ju ndru mendjen edhe të këpjesa e dizajnit, për shambull, a ju propozën, ndoshta shumë më të shëndetshme në pjesën e dizajnit, mos shkojmë me disa ekstreme, që ndështë a i shojmë shumë në shumë në raste? Uh, Êshtë shumë e vërtit, ne kur veç kemi fillu, atëherë ne kemi fillu që dekore të jenë me fruta sezonale, uh, edhe aty këtu kur kemi kërkes për ndonjë dosëm ose uh, ndonjë aheng, ndonjë ditlindje pak më të veçantë, mundohemi që të dekorojmë edhe me lullet të fresta, të cilat i izolojmë, që mos të lëshot langu i lulleve në, në rëndësine torteve, dhe pse gjithmon anasht torteve i vendosim. Uh, Sa so, i përket të na në trend në Kosovë, kanë fillu shumë tortet të jenë me këtë pjesën e fondonit të mbuluara. Mm -hmm. Një në Rudis Kejk nuk i pregadisim ato. Të uh, rarësye se gjithë mund kërë i brim një keni vrejnë do shta, gjithë mund një ahekim, fondonim, pande, pas ta i prim mm -hmm. torte në dhe shiojmë. Torte të cilat ne i pregadisim, ne imi më fokusu që të jenë sa më të shishme, samet të mira, të, produkt, të përdorin produkte samet cilsore, gjithmonë mundohemi që punën të bëjmë me qokolat të zezë, me përqindje të gjallë për skakaos për mbi 65%, sheqer përdorin shumë pak do me thonë, vetëm shëqerin të cilën e përmbanë qokolada. Të gjitha turtët i kemi me përbani të qokoladas më kvalitative që mund të sigurojmë në vendin tonë. Inspiro është, ndoshtë apo thëmë të këpisa dizajnëve, me qënë se ti uh, ju jeni këta që jeni, po e ruani atë uh, uh, traditën e përgaditjes që e bëni ju si, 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 si vend, ku edhe i realizoni e mbëlsinat, por inspiroani nga trendet se tash është bu trend edhe mbëlsira. Nuk jam no. vetëm veshjet edhe ato që na përna përsi edhe në trendet e fundit, po përshojmë po që mbëlsira definitivisht kove të fundit janë te të preferume, sepse po vinë me, po them, me forme dhe me design shumë bukër. Uh, po, inspirohemi shumë, si në gjdo profesion edhe pasticeria është një profesion që është shumë i kushtu shumë, edhe për atë arsye, unë gjithmonë mundona që të jemë në trend në hapë, me botën, me thonë, uh, gjithë mund mundona që të investoj në vete, s'pari, pari pas taj në stafin e Rudis Cake, uh, që ti kemi sa so ma të mira, torte, sa so ma të sheshme uh, për sy, për pas që i kom përfundu në Amerikë dhe në Greqi, të fundin e kam pas po tash nga një pasi qërë Zvicran, uh, në Davos të Zvicrës, që ma kam financuar mm -hmm. oh. adesh Swiss kontakti. Shumë mirë, shumë po më pëlqenë kjo ideja e të zhvilluarit e ndë brenda përgaditës më vëllësirave në prej një vendi, po themi një biznesit vogël, tash më shkryu një vend ku shumë familje, tash kosovare, festat më të rëndësishme të tyre i presin nga duart, ose përgaditën më vëllësirat nga duart e rudinës. Por, një gjëtë tjetër, me rurime që ditë për shumë ka personat shumë të edhe vinë për të bërë përësi, po përësisin, po themi, shkrimet janë që ditë ato urimet cili ka qenë urimi maj që ditë shumë që e ke shkru ose e kanë shkru vajzat që A, janë të... Me të në tonë drejten, nuk është që kemi pas në ajë urim që shumë na. Gjëtë moni kemi pas ose urim e ditë në mami, ose uh, me emna të ndryshëm, kemi pas urime, urime martesa, fejesa, dhe qka ma sështë që kemi pas gjatë ty në tri vjetë e gjysë, nështë ta në urim që kësha mujtë me cek, ose që ka qenë ma që shara, ka ma dhe jo së pas. Për shumë se... E këtë pas këtë të standorë, Zakonisht, edhe unë kur të me përësit di shkatë të tilë, kur shkoj në një vend që përësit së mbëlsin, shkoj me 200 mendje, jo po e them këtë, ju jo po e them atë mirë po më fund përfundoj, tu e thonë vequrime shkruja. Oh, se se di tani më fund të më pështjelë, që ashtu edhe thom hajtë se veçurime ma mirë, kështu ma, ma, ma kjo e. Shumë e vërtit, na dhe ka njëherë kur zdim klient, kur zdim për shambull që kam i shkun torte, që ka ja apet nuk ju pëllqen propozim ju unë, apet ojnë lesh kërë e vequrime, edhe që aty përfundon gjithë Regjia po më thot që në Në bëllësinë e kanë shkru, shkruje veçurime, në bëllësirë më brenda, kanë doldë në rasët saktuarë që e kanë shkru shkruje veçurime? Veçurime, <laughs> bo kanë doldë, kanë doldë për shambullë kur të na jo, po oh. kanë doldë në për përpasticjerit tjera, kur e kanë qurë një mesaj, shkrimi le të jetë kë kë, edhe e kanë shkrujnë të orte, shkrimi le të jetë, u rime dit lindja, dhe kërë hitë kështu kanë doldë. <laughs> Ezeqo. Po, është është edhe një pjesë e punës, se do mësë anë i të na me bo me gabu që i kemi këtë në bullume me qokolatë së mujë masë me përmirësu mu, <gjë> kështu që do të me kuapë komplet jetër torte e me bo për me mujë <gjë> të me shkru shkrimin që shdojtë. Rudina, është ëmbël me qenë pjesë e një stafit, ndoshta ku po themë, po supozoj që janë shumisa edhe femra ato u gra që punojnë? Uh, kemi, femna, po kemi edhe, edhe mashkoj, po, me tonë drejten se diso e demve që pas të i qetë matë mirë botë që në mashkojt. vërtet. A, edhe për kushin njerë, mirë po që të na është tradit ma shumë femnat, oh. me qenë pjese, edhe në trajnimet ku i mbaj ma shumë kemi kërkes të femnave se mashkojve, mm -hmm. që është e vërteta, kështu që është knatësi, është mbëllësi, është ndjenjë që ka një herë qatë shumë relaxohë, kur jetu e përzi një lojtë të filet, kështu që e është që, është që, është që ka hupë krejt koha, veç ka kalu një 3-4 orë, ti drisa ke përfundu e, një sasit të torteve. Ka, ka dëmtu paksa sa në, në pjesën e përësive dhe pandemija në këtë ko, apo e, kërkisat e njerëzve janë të pa daqë me përshkak që unë e thash prapë dhe po e citoj prapë që momentet matë mirat tjetës me familjar i festojmë të e pas edhe një, po them, një simbol në, në tryezën të unë, simboli kërësorë është edhe një, një mbëllësirë. Me thonë drejtën pandemija ka ndiku se po flasë tash për atë pjesën kur kemi qenë të mbyllun, mirë po neve në ashtë leju që të punojmë vetëm me uh, transport apo delivery, uh, ka ndiku shumë, e kemi pasë në doshta për nbi 50% mm -hmm. rëmje të punës, uh, dhe tjetra ka qenë se të gjithë, gjatë pandemisë të gjithë, o ok, këtë që më kuzhinë me të thonë drejta, në dhonë personalisht, thash, për pe që jeli një furë bukës se i bëjshë apital shumë të mira, <laughs> kështu që shumica kanë pregadit edhe në shpe. Mirë po, nuk është që jemi dëmtu shumë. Nuk mëj me thonë që jemi dëmtu, pasi që jemi kona aktiv, kemi pas po. përësi, kështu që... Një mesaj për këtë vajzat e reja, që ju kështë thonë, nëse ka një ojë ndërtë të tilë, me së do mos po flasë për botën e, e, e kësaj që je dhe ti? Mesajë jemë, unë gjithmonë mundona edhe gjatë trajnimeve që po baj me thonë, është që të mos dorëzohën korë, kemi momente të fështira, kemi momente të lumëtura, kemi momente të triumfit, kemi momente kur bimë për toke krejtë mirë po asë njerë nuk do të dorzot edhe me vazhdu edhe me realizu andrën të cilën ato e kanë.